Disa nga pik pyetjet më të mëdha që ngrihen mbi vrasjen e Liridona Adema e ka qënë, si mund të ishte këshiltar Naim Urseli? Të ishte këshiltar një presidenti, si që ka qënë dhe Bexhet Pacolli, pa diskutim, duhet kesh një arsim gjithë të madhë dhe të mirë formuar, por si mund të ishte Naim Urseli këshiltar pa diplom, të pak të shkenca politike? Dhe si kjo mbetet një pikë pyetje shumë e madhe, pa konkurs edhe pa që një person i marë më parë me këto raste, si mund të kishte një person një vilë qindra mira euro, ndërkohë që a ishte pa të ardhura, rezultonte thjesht me 1000 euro në muaj? Si mund të kishte udhëtime luksoze në Naim Urseli pa të ardhura në llogarinë e tij, madje rezultonte debitor? Kush e financonte Naim Urselin udhëtimet e tij? Me kë udhëtonte ai? Kush ishin lidhjet e Naim Urselit me personat e njohur të politikës? Madje mund të themi këtu, mund të përmendim se Naim Urseli ka qenë gjithashtu i ftuar dhe në dasmën e vajzës së Donald Trump, presidentit të Amerikës. Pra, lidhjet e Naim Urselit kanë qenë edhe më të ngushta se sa ç'duket.